Ishte ndër luftëtarët e rrallë dhe një strateg i cili të gjitha njohurit për jetën i shndërroi në praktik. Këto ishin fjalet e mikut të komandant Tahir Zemës, Pashk Deskut, i cili i tha në promovimin e ribotimit të librave mbi jetën dhe veprën e tij. Ne ka qenë një luftarak, strateg i artit luftës. Ai ka pas edhe doktrinën edhe teorinë për në praktik, ka zbatuar ato që ka mësuar gjatë tonë jetës, si njëri jaftë, i përgatitur. Edhe pse autorët nuk ishin të pranishëm, Arbër Ahmetaj dhe Sefadin Krasniqi thanë se kjo vepër sjell të bëmat e komandant Zemës, ndërsa në emër të familjes Zemaj foli deputeti Arment Zemaj. Ky ribotim është kërkesë juaja dhe shumë miqve anë mban ku jetojnë shqiptarët, jo vetëm për të kujtuar latina dyre që thanë se gjëja për gjerimin e vendit, por edhe për të dëshmuar çdo herë të vërtetën autentike të luftës shkrimtare. Vepra, kështu foli Tahir Zemaj, së pari u botua me njëherë pas luftës.